Kryetaria e Autoritetit për dosjet e sigurimit Gentiana Sula ka hedhur dritë mbi çështjen e dosjes së ish presidentit Ilir Meta. Ky fundi dyshohet se ka qenë bashkëpunëtor i sigurimit dhe ka nisur një stuhi e madhe politike. Meta në disa media ka nxjerrë një email që sipas tij ka vënë në lëvizje AIDSSH-n duke e cilësuar si email ordiner, por Sula e ftuar në opinion ka thënë se emaili ka patur shumë të dhëna. Sipas saj, ai ka pasur numrin e dosjes me emrin e saj. Ky ka bërë që të identifikohet më pas dhe personi IM. Ka qenë një email informal që ka ardhur në adresën e autoritetit dhe emaili përmban shumë informacione. Është nisur edhe tek adresa ambasadash. Emaili nuk ka dalë nga ne. Ky email na tregonte lokacionin ku gjendej dokumenti dhe emrin e dosjes. Autoriteti ka disa mjete kërkimi dhe kontrolli bëjë me vendime të posaçme. Të dish kush është në dosje nuk e gjen kollaj. Autoriteti umblodh dhe pasi legjitimoi kërkesën, i dha një përgjigje po me email. Ne fillimisht vendosëm të mos përgjigjemi dhe ta njoftonim sepse nuk e dinim kush ishte. Kishte disa renditje në email, një arkiv. Ne i tham tre rrugët që duhet të ndiqte për të marrë informacion. I tham identifikohu dhe plotëso formularët, por lokacioni ishte i rëndësishëm. Dy nga antarët shkuan në fond për të verifikuar rastin. Autoriteti ka 5 veta dhe ka akses në të gjitha arkivat e vendit dhe e bën. Tha jo. Sula ka folur edhe për akuzat e Ilir Metës se dosja është falsifikuar dhe autoriteti ka shkelur ligjin. Ajo ka thënë se asnjë prej tyre nuk qëndron dhe janë të pabaza. Pashtu ka thënë se del garant mbi autenticitetin e dokumenteve. Një dokument ka autenticitetin dhe vërtetësinë. Sa i takon autenticitetit, ne i zbatojmë me rigorozitet procedurat. Nuk kemi asnjë indicie që ky rast të jetë prekur. Ekzistojnë rrugët për të vërtetuar autenticitetin. Ne akuzat i kemi hedhur të pabazuara dhe fyese. Asnjë nuk qëndron. Ne jemi të hapur për institucionet ligjzbatuese, tha Sula. Më tej ajo ka treguar edhe arsyen se pse u informua kuvendi. Sula u shpreh se ishte detyrim ligjor pasi kur Meta u zgjodh president. Kuvendi kërkoi informacion dhe u kthye përgjigje se ai ishte subjekt i komisioneve Mezini e Bezhani. Tani që dolën të dhënat shtesë, institucioni duhet të informohej. Ajo tha se përveç Metës janë edhe 5 raste të tjera zyrtarësh, të cilët kanë mbrojtje ligjore. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.